dashur teleshikues, rikthehemi sërish në studio me të ftuarin tonë për sot, zotin Plum Kulla. Ka një pyetje tjetër për të vazhduar emisionin tonë, që sa duket po shkojnë drejt një orëshit, edhe tjetër u fol që diaspora do të votonte. Në parim të dyja partitë ranë dakord për të votuar edhe diaspora. Asnjë gjë nuk u bën këtë drejtim. Si e shpjegon? Ose unë për mua është një drejt që na mohua dhe vazhdon të na mohot, gjithë diasporës, dhe në qoftë se çdo shqiptar që punon në Shqipëri ka një merit ose 10 merita për atë vend, diaspora ka 10 herë më shumë. Sepse të gjithë na janë në diasporë, në një mënyrë, në një tjetër, të gjitha qeveritë si kanë punuar atje tash 30 vjet, i kanë animuar, nuk i kanë animuar me dhënë lekë qeverisë, po i kanë animuar se kanë marrë familjet tona. Dhe tu i marrë familjet tona emigrantat, familjet e veta, ata s'kan pas probleme, se e ka ditë lekë e bukë se ka ditë se i merr. Ushqimin e ka ditë se i merr dhe janë mbledh sipas asaj. Kjo është një padrejtësi që i bahet emigracionit nga dyja palët. Njësoj, si Partia Socialiste, si Partia Demokratike. Po si mendoj, pse ndodh kjo? Apo nuk i besojnë dot? Asnjë nga palë për mendimin tanë nuk i beson diasporës. Dakor, 100% me atë. E dakord me mua? Po 100%. Po, unë nuk jam, unë kam asnjë nga palë nuk i beson. Këtu në këtë sallë ku jemi që po flasim sot ka qenë para shumë vjetësh, aso kohë kryeministër Sali Berisha, i cili premtoi që aso kohë që do votoj diaspora. Dhe sot e kësaj dite, sepse ne jemi edhe tani po diskutojmë për Shqipërinë. Unë ta jap edhe arsyen që bën ajo pse nuk e Ordo. Menojnë ata. Ata asnjë nga palë nuk i besojnë diasporës dhe arsyeja është sepse diaspora, qoftë e majtë, qoftë e djathtë, është në nivele shumë më të larta se sa është populli atje, për demokracinë, nuk them në drejtime tjera, për me vlerësua 100% se si janë demokracia, dhe e perceptojnë, e jetojnë me familjet e tyne, kudo që janë në vendet të në pranim, që kjo ofte në Amerikë, kjo ofte në Angli, kjo ofte në Evropë, dhe për këtë arsye, ata nuk e kanë besimin as guximin me dhanë këtë drejt diasporës. Se për shkakun unë po të them këtë që nena, unë jam familje këtu 4 veta, dhe djemët e mi kanë tjera menime me mua. Po, natyrshëm. Po sa brezi i ri janë. Dhe ndoshta, po të ishte kjo që me votuan në Shqipëri, do kishin pëlqyer më shumë Lulzim Bashën. Do e kishin dhënë Lulzim Bashë. Dhe këtu është ajo që ata nuk e kanë garancinë, asnjë nga palë. Por kjo është edhe këtu të shikojmë edhe diçka për diasporën, sepse diaspora do ta ngrejë zonin e vet më shumë. Do të kërkojnë. Cilës do parti, si të tjenë, ose të qeverit tjenë aty, do të kërkojnë që ne me në dhanë drejtën që në ato kam. Pra, ju mendon, ka 2 opsione për diasporën. Ka një opsion që është diaspora voton për partitë që janë në Shqipëri. Po. Ka një opsion tjetër që diaspora voton për një parti që do paraqes diasporën në Parlamentin Shqiptar. Edhe kjo është shumë e nevojshme, sepse është shumë e drejtë që të ketë nga diaspora, për shembull të merr në Kosovën. Shumë kosovarë shkuan atje, u dhanë drejtën, shkuan e votuan, dhe por çdo qeveri në Shqipëri, tash 30 vjet për mua ne na kanë trajtuar si na mos me kanë shqiptar. Edhe keqja është e dhimbshme, por është e vërtetë. Dhe keqja është që sot janë 1.700.000 shqiptar jashtë atij vendi. Vazhdojmë të jemi në listat zgjedhore, unë, siç e përmendë ti edhe unë, edhe kontributi jon ose mendimi jon, qoftë opinioni jon nëpërmjet votës së drejt për drejt, na mohohet. Është pjesë e kushtetutës dhe të 2 partitë e mohohet. Na mohohet dhe fakti është sepse
vota dhe menimi diasporës do t'jetë shumë më racional, me kualitet, se sa është atje, dhe diaspora nuk pranon për asë një anës palë, më ba palë, për gjëna që nuk janë të drejta. Sepse s'ka dhe interesat drejt për drejta ekonomike. Po, s'ka, dhe biznesi diasporës nuk e lidhën, nuk e di aty afër që jetojnë në Europë, po më do menja shumë pak është i lidhën me Shqipni. Megjithatë, nga njerëz të mi në Shqipëri, kur unë insistoja për votimin e diasporës, më përmendi një argument që më vuri në mendime. Më tha, po, pse do ti nuk jeton dhe vepron këtu, pse do vendosësh ti për mua që jetoj dhe punoj këtu? Nuk e di ekziston tash, po më duket para disa vitesh kanë paxirë një ligj që do të kesh jetuar 10 vitet e fundit në Shqipni, për shembull për me u zgjedh deputet ose me pas, nuk jam i Jo, edhe për presidentin edhe për këto ka kushte, edhe në Amerika ka kushte. Për mua është ligj komplet antidemokratik dhe anti-shqiptar, sepse nuk mundet penisit të familje jame. Me më thonë mua ti nuk je 10 vjet atje, unë nuk jam fizikisht, po unë jam atje, edhe si unë janë shumë njerëz se kanë kontribuar në Shqipni. Minimalja i kanë quë lek familjeve tëne. Dhe minimalja këna linë e në rritë në atë vend dhe këna drejten ati venet. Dhe këna drejten pse mos të këna drejten në sot që dalin pensionon, ose shumë njerëz në diasporë shkojnë të akzojnë në Shqipni, me kënë Shqipnia demokratike, me ligja si janë shtën bota. Pse? Pse mos t'jenë kjo? Dhe pse mos t'jetë një grup i parlamentarësh nga diaspora? Po pra, pse? Në parlament. Po pra, që të regon që të dyja partit politike. Janë të dyja me hile. Janë të dyja me hile. Do të ta pranojmë, janë të dyja me hile. Pra, realiteti që shojmë ne që u zgjodhe Dirama prap, nuk është aq... Shikja, unë të thash pare, për menimin tem, populli shqiptar, dhe unë këtu jam i pa tonshëm, i pa lëvizshëm, mes dy të këqijave, kanë zgjellë më të letën. Ose më të që e njofin, se ndoshta tjetën se njofin. Jo, e njofin, edhe tjetën e njofin, por aji thash, ata ma punë atyne, por ata duhet të gjykojnë me në vetit, sepse edhe personalisht në qofë se për shembull ke dalë ta marim këshut, si thonë asaj, ta bajmë pak shumë popullorish në qofë se një vit ke dalë me humje, ke dalë edhe vitin e dytë, atër nuk munesh, do të kërkojsh se ku ke fajnë. Dhe nuk munesh familjes të thujshti se e ka fajnë ky fakt ose ai fakt. Ajo shumë e drejtë është do të bilanc brenda Partisë Demokratike. Ti se çka ke bën gabim, ku çat kanoll ty. Po megjithatë, duke qenë se ti je Shkodran, edhe unë kam marrë studimet në Shkodër, po më kujtohet një parcalet asaj kohe. Sot pedi, shumë vitet një, sot pedi që ke marrë studimet në Shkodër. Ka arsye edhe vetë ajo, po tregoj një parcalet që përputhet me atë çka the ti. Aso kohe ishin fatorinot e ato busëve do t'i hiqnin, pasi në merrnin 3 leksin atë biletave dhe futnin në xhep. Edhe do ndroshin me ca fatorinot të tjera. Fatorinot që do hiqeshin, dolën dhe bën një, i drejtuan asaj transportit urban, një apel i tha, po pse na hiqin ne, thanë, ne paktën jena mësume këtë punë. Ne nuk do parim për shumë. E di këtë që kam jetua në atë kohë, kam kanë i ri në polici dhe ata i thanë që ne i kena blej orëndit, i kena blej si ishte në atë kohë me blej lavatëri që ose me blej... Ne i kena kryje orëndit. Nuk do bjellim ka i shumë. Kurse këtë doja fillojnë për i fillimit. Pra, ndoshta ky është mentaliteti që... Unë thëmë si në gjezja njerëzvet, dhe këta thëmë sinqerisht, jo se anoj nga njëna ose nga tjetra, por të dy partit, ose dhe çdo person, edhe këta që kanë dalë hedhë kandidaturën personale, njerëzit
në Shqipni ka në shumë mentaliteti. Arrit zhvillimi, arrit niveli dhe duhet punosh me ta, duhet komunikosh me ta, duhet të shpjegosh atyne dhe duhet që t'i kesh disa argumenta që ato që i thuti nuk bëhen 100%, se dihet se nuk bëhen të kërkuj, po të paktën 70%, 60%, dhe këtu është defekti. A defekti malë kjo. Më mirë, më shpjego këtë, pse Edi Rama e fton Luzim Bashën para zgjedhjeve për të bërë një farë bashkëqeverisje? Ai nuk vuan për karrierë. Ka 12 vjet kryetar bashkie, po bën 12 vjet tash një bafti i to 4 vjet kryeministër. Nuk vuan nga gjania ekonomike, nuk ka asnjë hall personal të tij. Dhe tash, unë menoj si këtë 4 vjeqara i dënë me bëhemen. Do më dalim tek ajo, dalim tek Fatorino, do më thënë i ka realizu. I ka realizu, ti na qënqet, i ka realizu ajo dhe bërë, i kanë të dy të tëna. Ata nuk kanë nërtojnë shpi prej themeleve. Shpijet e tyne në kuptimin e këshu, si me thonë, imaginarja a nërtume. Tash, a i moshën e ka, 4 vjetë i pati luks jalla populli. Se nuk ka i mandat e dy, po janë shumë mandat. Po mi, është përfajt Partisë Demokratike që iku nga parlamenti. A i përmenim tem, dhe i shoha del kështu, a i do me bëha emen, a i do me të regu burë shtetit, me i thonë, hajde, a kupton, të punojmë bashk, ta qojmë Shqipnin për para bashk, të bajmë gjanat mina për Shqipnin, dhe unë menoj si ky 4 vjeqar ka me kenë si ka me ba surpriza edhe për demokrat, për mirë, edhe për popën, sepse Edi Rama nuk është njeri po energji. Të jam i sinqert, kur ka ardhur në fillim në kryet Partisë Socialiste nuk e kam dashur. Dhe po t'ishta pyet unë si ishte vonë. Me menim. Por eci ati dhe aty ku ka arrit sot, dhe për shkakun për mua është një gjë e madhe plus për Shqipërinë në përgjithësi, si ky kur bën takime me burrat e shtetit, kush do kjo ishin ata gjerman, francez, amerikan, europian, ai fleti barabar. Po, do shumë më të kështu. Jam kryetari i qeverie më të vogël, po jam kryetar i qeverie. Po. Dhe flet namën e Shqipërisë. Dhe kështu që për mua këtu arrit vlerën e Shqipërisë. Pyetja e fundit, zoti Plum, a mendon që mund të bëj Rama një farë lëshimi të bëj zgjedhje të shpejta lokale? Unë menoj, po të më pyes mua dhe unë menoj se në qoftë se këta demokrat do të tregohen me të vërtet, me kuptue, nuk thomë mërë se Rama ka kanë që me thonë atje priftas, hoxhas, nuk është asë njënë nëj. Nuk ka kanë asi sinqert, por ushtria e male ka marrë vota shumë dhe nuk mund të thotë që janë vjedhi 20 vota, 50 vota. 23.000 pa... Por, unë menoj që në qovë se Partia Demokratike bën reformën e vetë, i afrohet për të mira në e venit, Partia Socialiste dhe me qushtetin për para, a i do të lejojnë zgjedhje parakoshme të zgjedhjeve lokale, edhe do të afrojnë venin e presidentit. Ku do të zgjedhet ai? Mbetet për të parë. Unë menoj, kjo menimi jam. Jo, mund jetë dëshira jo. Kështu menoj unë. Zoti Vllum, të faleminderit për bisedën mjaft të sinqert të një personi që jeton e punon këtu në Shtetet e Bashkuara, siç jemi të gjithë bashkë, por ka sinqeritetin e të parës vendit me këndvështrimin e tij, por në të mirë të perspektivës së ateu ton të dashur të Shqipërisë. Pra ne të dashur teleshikues, e mbyllim emisionin ton Argument me të ftuarin e sotëm, zotin Plum Kulla, duke u takuar me të ftuar të tjerë në emisionet të tjera. Zotë Plum, faleminderit që ishte në studio. Faleminderit e ju.